Elisabeta Bisaku, edhe kjo vlen të suportohet zëri saj, sepse ka talent. Të lidhim me Elisabetën. Elisabeta? Ja. Si je? Mirë. Elisabeta Bisaku në Hollandi jeton ti? Po. Në me origjinë nga Prizreni? Po. Me cilën këngë do na vish? You say. Lëshoja. Voices in my mind that say I'm not enough. Every single lie that tells me I will never measure up. Am I more than just a sum of every high and remind me once again just who I am, 'cause I need to know. Oh, wow. And you say I'm loved, but I can't feel a thing. And you say I'm strong, but I think I'm weak. And you say I'm edhe ty të falenderit shumë për këndim. Disë mirë. Përshëndesim, të urojmë sukses, Elisabeta Bisaku nga Holanda. Dikafë.